Rubrika në vazhdim trajton temën studentët dhe zgjedhjet. E ndjekim. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në rubrikën tonë të debatit, ku sot të diskutojmë për pritshmëritë e studentëve për zgjedhjet e 7 qershorit. Për të diskutuar më gjerësisht rreth kësaj teme, sot kam në studio studentët Fjolla Haliti, Erza Dokaj dhe Rezarta Krasniqi. Faleminderit shumë për praninë tuaj, mirë se erdhët. Mirë se gjatëm. Fillimisht do doja t'ja filloja me një pyetje të përgjithshme, a mendoni se studentët sot po ndihen të përfaqësuar nga politika? Sinqerisht mendoj që sot shumica e studentëve nuk po ndihen të përfaqësuar. Zëri i tyre dëgjohet më shumë gjatë fushatave se sa kur vjen puna tek problemet reale. Pra Fjolla përmendi mungesën e përfaqësimit dhe faktin që shumë të rinj po janë të zhgënjur. A mendon Erza se politika po i kujton studentët vetëm gjatë fushatave? Atëherë kjo është një kritik që dëgjojmë shpesh pas fushatave, se zakonisht para fushatave studentët janë tema kryesore për partit, sepse realisht ne si student jemi një numër i rëndësishëm i votave për të ardhmen e Kosovës, po më pas fushatave zgjedhore, kjo gjenerat zhgënjet pason gjenerata tjetër që përballet ose jo në atë situatë. Në ndërkohë premtimet që i marrim si bursat ose studime më të mira në vendin ku jetojmë, zakonisht janë ose nuk janë të miratueshme nga qeveria. Rezarta, pse mendon që rinia po e humb besimin tek politika? Mendoj që rinia po e humb besimin te politika për shkak se shumë probleme të studentëve nuk marrin zgjidhje. Janë të përfshim korrupsioni dhe nepotizmi, edhe shumë studentë ndihen të papërfaqësuar denjësisht. Po, pra kur flasim për studentët, një nga temat më kryesore janë arsimimi, sigurisht dhe tregu i punës. Fjolla, sa mendon që universitetet po i përgatisin studentët për tregun e punës? Atëherë unë mendoj që ekziston një hendek i madh mes asaj që mësohet në universitet dhe mundësive reale të punës. Të rinjt sot nuk po kërkojnë vetëm diploma, por po kërkojnë mundësi reale praktike dhe një sistem ku vlerësohet merita e jo lidhjet personale apo politike. Po, pra shumë student po ankohen edhe për mungesën e mundësive dhe praktikës. Rezarta, a mendon që institucionet po bëjnë mjaftueshëm për studentët? Nuk mendoj që institucionet po bojnë mjaftueshëm për të rinjët, për shkak se edhe pse shumë iniciativa studentët prapë përballen me mungesa praktikash, mungesa punësimi pas diplomimit, edhe mungesa avancimit profesional. Unë mendoj që universitetet është desht me pas ma shumë me pas bashkëpunim mes tregut punës edhe universitetit. A mendon Erza se kjo është arsyeja sepse shumë të rinj po largohen nga Kosova? Mendoj që kjo është një ndër arsyet kryesore, pra mungesa e mbështetjes nga institucionet është arsyet kryesore pse të rinjt ose studentët po largohen nga vendi. Ka shumë studentë që janë të gatshëm të mësojnë, punojnë dhe praktikojnë në vendin e tyre. Ka shumë prej tyre që largohen nga vendi për të kryer studimet jashtë dhe kthehen prapë për të kontribuar në Kosovë, dhe unë mendoj që ne si student duhet ta ngritim zërin për vendimarrjet që na takojnë. Pra tashmë vetë se po afrohen zgjedhjet e 7 qershorit dhe gjatë kësaj periudhe zakonisht premtohet shumë. Me që është fjala tek Erza, cilat janë premtimet që i dëgjojnë studentët më së shumti? Zakonisht premtimet më të shpeshta janë bursat për neve studentëve, studime pra më me kualitet, punësimet sigurta pas diplomimit e shumë tjera që ndërlidhen, por si që thashë edhe më parë, zakonisht gradualisht fillojnë të dëshpruan studentët dhe më pas e ngritin zërin gjithmonë për të drejtat e tyre. Fjolla, a beson që të rinjët ende kanë shpresë se vota e tyre mund të krijojë ndryshim? Atëherë, mendoj se shpresa ekziston ende edhe pse shumica e studentëve janë të zhgënjur. Shumica e studentëve ende pa përfunduar studimet e tyre mendojnë se si ta zhvillojnë të ardhmen e tyre jashtë Kosovës, sepse Kosova nuk është që është duke ofruar diçka reale pas diplomimit.
kështu që zgjidhja vetme për ta është të largohen nga vendi, por prap mendoj se vota bën ndryshimin, kështu që mendoj se është e drejtë të dalim dhe të votojmë, sepse jemi ne të vetmit që mund të ndryshojmë vendin tonë. Rezorta do të doja të dija se çfarë ndryshimi prat konkretisht nga zgjedhja, do më thënë pas zgjedhjeve. Studentët në përgjithësi presin e ndryshime ma konkrete, arsim ma cilësor, mundësi aftësimi profesional edhe shumë vende tjera të punës. Po ashtu, ata duan që politika të dëgjoj problemet e tyre dhe të japë më shumë mundësi për zhvillime në të ardhmen. Interesante që se cila për ju shpërprekni nga një problem tjetër, por që të gjitha lidhen me të ardhmen e studentëve. Si përmbyllje të debatit, do të doja që se cila nga jo të jepni nga një mesazh të shkurtër për të rinjët që do të votojnë të qëshuar. Mesazhi im për të rinjët është që mos ta humbim besimin. Ndryshimi fillon nga vetja dhe ne nuk kemi nevojë për premtime të bukura, për mundësi reale. Ne duhet ta përdorim zërin tonë për ndryshimin, kështu që dilni votoni në zgjedhjet e 7 qershtorit për një Kosovë më të mirë. Unë kam një mesazh shumë të shkurt për gjithë student, votoni me vetdije dhe votoni për më të mirën. Mesazhi im për të gjithë të rinjët me 7 qershor kur edhe do të dalin zgjedhja është mos hashni për qëndrimin tuaj. Vota juaj mund të ndryshoj të ardhmen, kështu që dilni dhe votoni. Faleminderit shumë vajza për praninë tuaj dhe diskutimin e sotëm. Pra diskutuam për pritjet, problemet dhe zërin e studentëve në politikë. Shpresojmë që studentët jo vetëm të dëgjohen, por edhe të bëhen pjesë e atyre ndryshimeve që kërkojnë. Mirupafshim, herave tjera dhe faleminderit që na ndoqët.